Mr. Sandulovic, another question is, Zoti Sandulovic, doja t'ju bëja një tjetër pyetje. Vetëm pak javë më parë kisha një intervistë me politikanin tjetër serb Çedomir Jovanović, si dhe me disa analistë nga Beogradi. Por ndjesia ime është se ata politikanë që mendojnë ndryshe nga zoti Vučić janë pakicë absolute. Jeni ju minoritet apo juve nuk ju lejohet që të shndroheni në shumicë nga sistemi që ka krijuar presidenti Vučić në Serbi gjatë këtyre 10 viteve të fundit? Diktatura koju Aleksandar Vučić sada sprovodi je nešto benigno u odnosu. Diktatura që po zbaton tani Aleksandar Vučić është benigne në krahasim me atë që bëri Miloševiçi. Atëherë mund ta imagjinoni shkallën asaj diktature. Un jam një shembull i qartë. Nuk jam ftuar asnjëherë gjatë 10 viteve të ekzistencës së Partisë Republikane që të mund të flas në televizionin kombëtar, të marr pjesë në debate e mendime të kundërta të atyre njerëzve që thonë se Kosova duhet të pushtohet me luftë, me gjak, se Serbia duhet të shkojë rrugës së Rusisë, se ne nuk duhet ta njohim NATO-n. Asnjë televizion kombëtar nuk më ka ftuar ndonjëherë. Në Serbi më etiketojnë si armiku numër 1 të sistemit Aleksandar Vučić. Po bëhet spin kundër meje se jam kriminal. Un kur nuk jam dënuar, nuk kam qenë kur në burg, nuk jam ndjekur penalisht. Asnjëherë. Ata u përpoqën të më vrisnin 7 herë. U hesht për këtë gjë. Mediat nuk treguan as për helmimin e fundit që ndodhi 2 vite më parë, që më rrëmbyen nga shtëpia, i drejtuan armët dhe pistoletat gruas dhe vajzësime dhe më morën dhe më helmuan. Dola me karrocë invalidi, me zi e mora veten. Mora për krahjen e Anglisë, Amerikës, Brazilit, Portugalisë. Njerëzit kanë shkruar për këtë ngjarje. Nuk dihej në Serbi. Dua të theksoj vetëm një gjë. Ju lutem kuptoni. Keni të bëni me një përbindësh. Kjo është një klithmë, dëshpërim. Në momentin e fundit, përndryshe do të kemi një katastrofë të përmasave të papara. Më besoni, e di se çfarë po ndodh.